Kjo është dita e tretë me rrath që i gjukata e posashme do të zhvillojë se ansëm për të dhënë masën e sigurisë për ishë kreministrin Sali Berisha. Dysë ansët e më pashme kanë dështuar, teksa kjo e të e në të është saktuar të mbatë në orën dhjetë. Një ditë më par avokatët u larguan nga se ansëm argumentin se gjukata ka rëzuar disa kërkesa që ata kam bërë, përfshirë për jashtimin e gjyqtare së rinaj gjoka nga gjukimi i qështjes dhe mos e kërkesës për të dërguar qështjen e gjukatën kushtetuese për interpretimin e vendimit për masën dhe tyrim paracitje për ishkryministrin. Ndërkohë gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar caktoi avokatin Artan Simoni të paguar nga shteti në mbrojtje të interesave të Berishës, ndërkohë që ai njihej me dosjen Shkëlzen Berisha reagoi për herë të parë pas akuzave të ngritura nga Spak për babain e tij. Por teksti i shkruar prej tij përmban në një sulm të avokatit. Shkëlzem Berisha publikoi një status në rrjetet sociale të avokatit Simoni, i cili dy ditë më parë fliste për një bish të plagosur që diku pas ka gabuar që sipas tij referoi babait të tij. Në këto kushtet me kërkesë të prokurorisë gjykata vendosi largimin e Simonit si avokat mbrojtës të ish-kryeministrit, duke zëvendësuar me një avokat tjetër nga lista e avokatëve kryesisht dhe i lako që do një jetë me akte duke shtyr vendimin për sot në datë 26 tetor. Berisha ka refuzuar dyer të shkojnë në seancë për të njohur me masën e sigurisë.